dy dhe dy shok me njëri tjetrin, imagino, studionin bashkë në të njëjtin vend, të njëjtë hoxhallar ose dietar, në të njëjtat shkolla. Dhe mbas një farë kohë njëri kishte hedh shumë dhe kishte avancu, duke qenë artikulim, duke qenë mbrojtjen e gjërave, në argumente që jepte. Dhe i thot shokuve, si ka mundësi, thot, neve, thot, jemi të dy bashkët, shkojmë ke ulemat bashkët, të dietarët, mësojmë bashkët në të njëjtën shkollë. E çfarë i thot shoku? I thot, e bitu se hranë duxha. Wa tabitu nawman wa tabghi ba'd dhaka lihaqi. Thot, unë thot rizgjuar, thot, gjithë natën, thot, ose pjesën më të madhe të natës duke lexu, thot, ndërsa ti, thot, ja fut gjumit, edhe do të bëhemi të dy njësoj, thot, subhanallah. Pra nëse dikush punon shumë dhe dikush punon pak, aftësia edhe dhuntia që ka falë Zoti Xheleshanu bën diferencë të vogël, ama mundi është ai i cili të bën që të arrish përpjekja, ideali që ke, dëshirat që ke për mirë, dëshirat që ke për të ndryshu gjërat, objektivat që i ke dhënë shpirt, premtimet që i ke dhënë Allahu Xheleshanu dhe njetin që ta din Zoti Xheleshanu për cilin ti punon, për një kohë gjatë durimi që skalit në vetveten tënde, ushtrimet që i bën karakterit tat, momentet që i ruan që ti shfrytëzosh për mirë, të gjitha këto janë ato cilat ty të bën që të arrish objektivat e dynjas, por gjithashtu edhe objektivat e ahiretit. Prandaj kur mos u mashtro, edhe mos mendo se gjërat vinë vetë kot, edhe rastisht, edhe vinë rastisht pa asnjë lloj lidhje, subhanallah. Nuk parandodhin këto, këto ndodhin vetëm në prallla ose në filma. Njeriu duhet përpiqet të fitojë edhe në dynja, edhe në ahiret, ajo që është më e madhja.